Për shëndetje, sot dua t'ju flas për ngjarjet në romanin Gjenerali i ushtrisë së vdekur. Tani natyrisht ka një histori kryesore në roman dhe ajo është historia e generalit i shoqëruar nga Prifti, dhe pastaj në roman ka ca histori më të vogla dytësore që janë pjesë e kësaj historie kryesore. Për sa përket viteve në roman, mund të themi që ato lidhen me periudhën 1939-1943 dhe me periudhën 1959-1963. Pse 89-43? Për faktin se përkon me vitet e pushtimit italian, e qëndrimit të ushtrisë italiane në Shqipëri, ndërsa 59-63 lidhet me faktin se në roman thuhet shumë herë 20 vjet më parë, pra, si me thënë, 89-43, 59-63, distancë për 20 vjetësh. Tani, në roman thuhet se generali, në momentin e pushtimit të Shqipërisë, në vitin 1939, thuhet se generali ishte në Afrikë. Pse thuhet kjo gjë? Sepse fatikisht në ato vite Italia ka pasur ca koloni në Afrikë, kështu që për këtë motiv përmendet Afrika. Tani generali vjen në Shqipëri për të gjetur dhe për të kthyer eshtat e ushtarëve italianë që kishin rënë në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. Tani, natyrisht duke qenë se është një roman, generali paraqitet si diçka që është thjesht e krijuar nga autori i romanit, pra thjesht si një fantazi, por fatikisht, si kam thënë edhe një video tjetër, nga fillimi i viteve 1960 ka ardhur realisht në Shqipëri një oficer italian për të kërkuar eshtat e ushtarëve italianë që kishin rënë në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. Tani, duke kaluar te generali i romanit, në roman thuhet se generali përpara se të vinte në Shqipëri, dëgjon këshillat dhe kërkesat e familjarëve të ushtarëve italianë që kishin rënë në Shqipëri. Pastaj, kur vjen në Shqipëri, thuhet se ishte vjesht dhe koha ishte e keqe, sepse binte shi. Tani ju kujtoj përsa përket shiut se në roman përmendet shpeshherë fjala balt dhe një kryepunëtor, i cili pastaj vdes se infektohet, quhet pikërisht Gjoleka, kryepunëtor i cili ndihmonte në zhvarrimin e ushtarëve italian. Tani Gjoleka është një mbiemër, por fatikisht mund të lidhet edhe me fjalën gjol, që do të thotë kënet. Plus kësaj, në roman përmendet edhe shpreha, siç kam thënë në një video tjetër, shi dhe mort, pra edhe këtu, shiu, thuhet shi dhe mort gjen kudo. Tani, përpara se sa të zbres në aeroport, thuhet në roman, nga avioni generali sheh malet kërcënuese me majat e tyre. Pra, ajo situatë vend duke është fakti se këtu ka dare paraqet edhe kushtet atmosferike, shiun, por edhe tokën shqiptare, majat e maleve, si armiqësore për misionin e tij, pra për misionin e generalit i shoqëruar nga Prifti. Tani, kur generalit e Prifti arrin në aeroport, ata priten, thuhet, nga një përfaqësues i ministrisë, një deputet dhe një shoqërues, shkojnë te Hotel Dajti dhe natyrisht aty bashkëbisedojnë në mes tyre, por thuhet shmangin bisedat politike. Tani dhe kjo gjë nuk thuhet rastisht në kuptimin se Italia ishte një shtet kapitalist, ndërsa Shqipëria ishte një shtet komunist, kështu që thotë shmangin bisedat politike për të mos bërë debate, duke qenë se ishin dy sisteme ndryshme apo jo. Tani, për sa i përket zhvarrimit, sepse thash generali vjen për të kërkuar dhe kthyer eshtat e ushtarëve italianë që kishin rënë në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore,
Thuhet në roman se zhvarrimi filloi me datën 29 tetor. Tani, data 29 tetor nuk mendoj se është rastësishme, në kuptimin se mund të lidhet me shumë gjëra, spari për shembull mund të lidhet me faktin se me datën 28 tetor të vitit 1940 Italia sulmon Greqinë nga territori shqiptar. Plus kësaj, 29 tetori mund të lidhet edhe me faktin se pikërisht në fund të tetorit të vitit 1922 mbreti italian i kërkon Mussolinit që të krijojë qeverinë e tij të parë. Pra, mund të lidhet edhe me faktin se në fund të tetorit të vitit 1922 Mussolini merr pushtetin në Itali. Plus kësaj, siç e kam thënë, fundi i tetori mund të lidhet edhe me vrasjen e ca ushtarëve italian të kolonës Gamuçi, nga ana e partizanëve shqiptar. Sepse dëshironi të dini ndonjë gjë më shumë për kolonën Gamuçi, mund të shihni videon pikërisht për këtë çështje për kolonën Gamuçi. Tani, për sa përket zhvarrimeve, thuhet se më në fund gjen eshtrat e një ushtari dhe ata e njohin se është ushtar italian sepse thuhet në trupin e tij, në eshtrat e tij, gjen medaljonin e Shënmërisë. Tani, edhe kjo gjë nuk është rastësishme në kuptimin se Shënmëria është nëna e Krishtit. Tani, duke qenë se ushtarët italianë ishin krishterë, e lidh domethënë identifikimin e tyre pikërisht me medaljonin e Shënmërisë. Tani, pasi i gjen eshtrat e ushtarit, thuhet i hedhin dizinfektantin dhe bëjnë matin e gjatësisë, duke qenë se generali kishte një listë me emrat e të humburve dhe me gjatësinë e tyre, kështu që në këtë mënyrë mund lidhet edhe matja e gjatësisë së eshtrave të gjetura. Tani, plus kësaj, generali ka listën ku shënon edhe me një kryq të vogël eshtrat e ushtarit që gjenden dhe kryqi i vogël afër emrit tregon se eshtrat e atij ushtari janë gjetur. Tani bajnë gërmimet për 3 javë, pastaj kthehen te Hotel Dalti, thuhet në roman. Tani thuhet se kur ishin te Hotel Dalti, generali po pinte raki dhe prifti kakao, fillon të flitet për faktin se thuhet në roman, generali fillon të mendoj nëse prifti që e shoqëronte do të ketë pasur lidhje të fshehtë me gruan e kolonelit Z. Tani ju kujtoj se koloneli Z paraqitet si i humbur i kryesor, duke qenë se bëhen fjalë për një kolonel e plus kësaj vinte nga një familje aristokratësh, paktën kështu thuhet në roman. Tani, ndërkohë që po pinin, pra siç e tham, dëgjohet muzikë, thuhet që vinte nga poshtë dhe generali shpreh dëshirën për t'u dëfryer, sepse natyrisht është një mision pak a shumë, do thosha shumë, jo pak a shumë, të bezishëm, duke qenë se do të merren me zhvarrimin e eshtrave të ushtarëve të humbur, apo jo. Dhe kur dëgjon muzikën, generali shpreh dëshirën për të shkuar për të dëfryer, ndërsa e prifti thotë se jo, në kuptimin se prifti është kundër kësaj gjëje. Tani, për sa i përket dëshirës për të dëfryer, ju kujtoj se kjo gjë do të shfaqet më qartë kur generali do të shkojë bashkë me priftin në një dasmë, edhe pse fatikisht ai nuk kishte qenë ftuar. Ndërkohë që po flisnin bashkë prifti me generali, flasin për traditat e shqiptarëve dhe prifti, i cili kishte njohuri për traditat e shqiptarëve, i tregon generalit, ku diun, për faktin se shqiptarët thotë janë të fiksuar pas pushkëve, pas grinjeve,
plus sa i flet edhe për çështjen e gjakmarrjes. Më vonë të flasin edhe për këngët shqiptare të cilat i konsiderojnë si frikësuese, e kështu me radhë. Tani përsa i përket për shembull gjakmarrjes, në roman në mënyrë të drejtë për drejtë thuhet se pas kësaj vërtet prifti dëshirën të vënë duke urrejtën që ai dhe generali kishin për shqiptarët. Po fatikisht kjo puna e gjakmarrjes, siç e kam thënë në video tjetër mbi romanin Generali i Ushtrisë së Vdekur, është një pjesë ku mund të lidhet fatikisht kjo përmendja e gjakmarrjes edhe si një diçka indirekte për të thënë konfliktin mes shqiptarëve edhe gjatë luftës së dytë botërore, konkretisht e kam fjalën për luftën civile, edhe pse në roman nuk përmendet në mënyrë të drejtë për drejtë lufta civile në romanin Generali i Ushtrisë së Vdekur, por siç e kam thënë një video tjetër ka një pjesë ku mund të nënkuptohet referimi i luftës civile. Gjithsesi, vazhdojmë dhe për sa përket kërkimeve për eshtrat e ushtarëve italian, thuhet që gjatë kërkimeve ndeshen në një zonë me varrezat e partizanëve. Pse i dallojnë se janë varrezat e partizanëve? Sepse në krye thuhet ka një yll të kuq, tani natyrisht ylli i kuq lidhet pikërisht me simbolin e komunizmit, apo jo? Duke vazhduar kërmimet, thuhet se bazë të hartës vërejnë se varri 2 ushtarëve blu, pse thuhet blu, sepse fatikisht blu ishte ngjyra e uniformës së karabinierëve italian dhe të ushtarëve, kështu që duke qenë se ngjyra e karabinierëve italian ishte ngjyrë blu, ushtarët blu, thuhet se varri këtyre ushtarëve, pra i 2 ushtarëve blu, binte të stalla e viçave. Tani, natyrisht mund ta vini re këtu ka pak ironi, duke qenë se, si më thënë, lidhet me faktin se ushtarët janë të varrosur pikërisht në një stallë viçash, apo jo. Gjithsesi, ndërkohë që po lëviznin ata pas këtij gërmimi, ishte prishur rrota makinës dhe po e rregullonin dhe një fshatar shqiptar e pyet specialistin shqiptar nëse thot bashkë me tuaj do të zhvarrosin edhe ballistët. Pse thuhet kjo gjë? Sepse këtu fatikisht po thuhet në mënyrë indirekte çështja e faktit se ballistët qenë bashkëpunëtor me pushtuesit e huaj, apo jo, gjatë luftës së dytë botërore. Tani, ndërkohë, në roman del në pa personazhi General Lejtenanti, i shoqëruar nga një kryetar bashkie. Tani, edhe General Lejtenanti po bënte kërkimet e tij dhe është shumë e mundur që lidhet me një general gjerman, duke qenë se në fund fundit shteti tjetër pushtues gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri ishte pikërisht Gjermania, kështu që General Lejtenanti përsëris mund të lidhet me një general gjerman, edhe pse nuk thuhet në roman në mënyrë të drejtë për drejtë. Tani, përsa i përket General Lejtenanti, duhet vënë duke faktin se flitet për zhvarrimin të stadiumi. Edhe këtu ka pak ironi kundër ushtarëve pushtues të huaj, në kuptimin se eshtrat e ushtarëve të huaj gjenden pikërisht në një zonë pra të stadiumi ku lojtarët dhe spektatorët shqiptar shkelin me këmbë, pra se që kuptoni ka dhe këto pak ironi e pak përulje kundër pushtuesve të huaj. Plus kësaj, përsa përket General Lejtenanti, thuhet se në stadium ku po bënin ngërmime,
shkon të një vajzë për të pritur fejuajnë e saj, ku po stërvitej, dhe veshtrimin e kësaj vajze, asaj vajze, general letenanti e sheh si defrimin e tij të vetëm gjatë misionit të tij. Tani, vazhdojmë dhe në kapitullin e 7 të romanit, paraqitet historia e prostitutës, e cila është në shërbim të ushtarëve italian, edhe pse pastaj ka pak referim për sa i përket prostitutave dhe me shqiptarët. Pse dallohet, thuhet se është një prostitut, sepse si për varrit e saj thuhet kishte një pllak mermeri që dallohej. Tani jemi duke folur pra për historinë e shtëpisë publike që thuhet në roman ishte hapur në Gjirokastër. Për sa përket shqiptarëve, thuhet se i pari që shkoi te shtëpia publike ishte Lame Kareco Spiri. Tani, siç kam thënë në një video tjetër, fatikisht Lame Kareco ka qenë një personazh real, deputet dhe ministër gjatë mbretërisë Zogut, kështu që siç më ta kuptoni këtu ka pak ironi kundrejt mbështetësve të Zogut. Me kalimin e kohës, thuhet në roman, filluan të shkonin edhe shqiptarët e tjerë, fsheh Orazi, te shtëpia publike, dhe ndërta shkon edhe djali i Ramiz Kurtit, i cili fatikisht pastaj dashurohet, thuhet, me njërën nga këto prostituta, dhe kjo gjë fto marrëdhënien, fejesen e tij me të fejuarën, lidhjen e tij me të fejuarën. Kështu që për këtë motiv pastaj jati i tij, Ramiz Kurti, shkon te shtëpia publike dhe vret prostitutën. Tani ju kujtoj se shtëpia publike përmendet në roman edhe më vonë kur flitet për ushtarin dezertor. Dhe vim pikërisht te historia e ushtarit dezertor, e cila paraqitet në kapitujt 10, 11 dhe 12. Tani, historia e ushtarit dezertor fillon me paraqitjen e një fshatari shqiptar me një gomar, dhe ky fshatar që vjen me gomarin kishte marrë me vete një ark druni, dhe shkonte grupi që po bënin gërmimet dhe i pyet për faktin se kupton që ata kishin ardhur për të marrë eshtat e ushtarëve italianë që kishin ardhur në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore, dhe fshatari, i cili ishte pronar Mulliri, u dorëzon atyre eshtrat e ushtarit dezertor. Tani, përse përket ushtarit dezertor, në roman në mënyrë të drejtpërtejtë thuhet se u vrau nga batalioni blu. Tani, ngjyra blu, siç e thash, lidhet me ngjyrën e uniformës së karabinierëve italian. Po siç kam thënë edhe në video tjetër, fatikisht vrasja e ushtarit dezertor mund të lidhet edhe me vrasjen e ca ushtarëve italian nga ana e partizanëve shqiptar në tetor të vitit 1943. Pra, pas daljes së Italisë nga lufta, e cila, siç e dim, pra Italia del nga lufta me datën 8 shtator të vitit 1943. Gjithsesi, për këtë çështje mund të shihni videon mbi kolon nga Muçi. Vazhdojmë tani me historinë e ushtarit e dezertor, dhe në roman thuhet se pasi fshatari shqiptar dorëzon eshtrat e ushtarit dezertor, i cili kishte qenë në shërbim të tij, në shërbim të pronarit të Mullirit shqiptar, specialisti e pyet fshatarin nëse kishte gjetur një medaljon në trupin e ushtarit,
Dhe fshatari shqiptar përgjigjet duke thënë se ushtari italian për punë të thante, por s'ishte për medalje. Pra këtu ka një lojë fjalesh pak ironike mes fjales medaljon dhe medalje. Tani, natyrisht edhe Katarina po ironizon për faktin se italianët, ushtarët italian, paraqiten si të paaft për të luftuar. Pra është edhe loja fjalëve medaljon medalje, po edhe kjo paaftësia për të luftuar nga ana e ushtarëve italian. Pakën sipas asaj që shkruan Katarina. Tani, kur janë duke u larguar nga fshatari shqiptar që kishte sjellë leshtrat e ushtarit dezertor, e prifti dhe generali e pyesin nëse dëshiron shpërblim për faktin se natyrisht ai kishte sjellë leshtrat e ushtarit dezertor, apo jo. Mirë po, fshatari shqiptar refuzon një gjë të tillë dhe replikon duke thënë që nëse dëshirojnë ata, ai, pra fshatari shqiptar, mund të jap atyre edhe rrogën që ai nuk i kishte dhënë ushtarit italian kur ai kishte qenë në shërbim të tij. Pra këtu, siç e kam thënë një video tjetër, këto Katarina po paraqet në mënyrë egzageruar, mendoj unë, krenarinë e shqiptarëve apo jo. Tani, përpara se sa të largohet gjithsesi fshatari shqiptar, u jep priftit dhe generalit një ditar të ushtarit dezertor, dhe këtu kemi paraqitjen në mënyrë më të detajuar të historisë së ushtarit dezertor. Dhe aty për shembull thuhet se batalioni i tij, pra batalioni blu, u shpartallua prej partizanëve. Pastaj thuhet se pronari i mullirit, të cilit do të shërbejë ai, i thotë se një person tjetër që po e ndihmonte deri tani ka dalë partizan. Tani ti ushtari italian po bëhen shërbëtorim. Pastaj në ditarin e ushtarit dezertor përmendet fakti se ai ushtari dezertor është i joshur pas vajzës së mullisit, e cila quhet Kristina, por ajo thuhet në roman ishte e fejuar dhe pastaj martohet, kështu që natyrisht ishte thjesht një joshë që ai kishte për Kristinën, po ajo nuk ja kthente atij atë joshë që ai kishte ndaj saj. Tani, plus kësaj, siç e thash më parë për sa i përket shtëpisë publike, këtu te historia e ushtarit dezertor përmendet edhe raporti seksual që ai ka pasur me një prostitutë të shtëpisë publike. Tani, për sa i përket ditarit, është interesante të vihet re, dhe të vjen duke se ai mbaron me datën 7 shtator të vitit 1943, siç e kam thënë në video të tjera. Kjo është e rëndësishme për faktin se lidhet me faktin se koincidon një ditë përpara daljes së Italisë nga lufta e dytë botërore, sepse Italia del nga lufta e dytë botërore me datën 8 shtator të vitit 1943. Tani thuhet se në ditar faqja e parë mungonte emri mbi emri, por gjithsesi ishte gjatësia e tij, e cila ishte 1,82 centimetra, aq sa është gjatësia e kolonelit Z. Tani, ndërkohë kishim mbledhur një eshta që kishim mbledhur deri tani, i depozitojnë te një barak dhe kthehen te Hotel Dajti. Aty thuhet se generali e tepron pak duke pirë alkool dhe fillon të mendoj tashmë se ai
është generali e një ushtrije prej thasësh najloni, dhe këta thasë najloni kanë brenda eshtat e ushtarëve të gjetur. Pra, një farë mënyrë është generali e një ushtrije të vdekur, apo jo? Tani, është një pjesë interesante ku në roman thuhet se, për shembull, generali në një paragraf pyet nëse në vërtet vetë ushtarët e rënë në Shqipëri do të dëshironin të zhvarroseshin apo jo. Në kuptimin se ndoshta vërtet vetë ushtarët do të dëshironin që të mos zhvarroseshin, por Prifti e kundërshton këtë gjë duke thënë se në fundit misioni i tyre është një mision njerëzor. Vazhdojmë me çështjen e gërmimeve dhe këtë herë shkojmë afër detit. Pse përmendet deti? Tani natyrisht përmendet për faktin se fatikisht pushtimi i Shqipërisë nga ana e Italisë filloi pikërisht nga deti, kështu që siç më ta kuptoni, trenet e parë italian lidhen me Shqipërinë afër detit, apo jo? Dhe këtu përmendet historia e Nik Martinit, duke qenë se ta pastaj ngjiten thuhet të një shpat të kuventi i fretërve, pra të shtëpia e prithërinjve, të ndërtesa e prithërinjve, dhe siç e thash, flitet për historinë e Nik Martinit, sepse ushtarit që po zhvarrosnin ishte vrarë pikërisht nga Nik Martini. Nik Martini paraqitet në roman si një malsor që kishte luftuar kundër italianëve në momentin që Italia pushtoi Shqipërinë. Nik Martini kishte gjuajtur edhe nga Kisha, thuhet, një luftëtar i vetëm, kishte vrarë, por pastaj në fundit italianët e kishin vrarë edhe ata. Kështu që edhe Nik Martini vdes, apo jo? Dhe këtu mbaron pjesa e parë. Faleminderit